Korça vijon këtë rritje të rasteve me COVID-19 nga testimet e kryera gjatë 24 orëve të fundit, numri të infektuarve me këtë virus ka shkuar në 16. Prej ditësh në bashkinë e Korçës ka patur rritje të ndjeshme të infektuarve, çka ka bërë që mjekët epidemiolog të punojnë intensivisht për të bërë të mundur shkëputjen e zinxhirit të transmetimit, si dhe evidentimin e vatrave të reja. Pavarësisht masave të marra së fundmi nga qeveria, numri i infektuarve në qark nuk është ulur, ndërsa COVID së tepërmi ka hyrë edhe në institucione. Përveç shkopshteve dhe shkollave, COVID-19 ka prekur edhe hipotekën, ndërsa të gjitha kontaktet e të infektuarve po zbatojnë protokollin në izolim. Ndërkohë, qarku i Korçës vijon të ketë numër të lartë aktivësh.